Qeveria e Serbisë po vazhdon trysnin ndaj shqiptarëve në luginën e Preshevës. Këtij spastrimi nuk i kanë shpëtuar as policët multietnik që kanë ardhur si rezultati marrëveshjes paqësore të vitit 2001. Ministra e punëve të brendshme nën akuzën se nuk e kanë ruajtur rendin publik gjatë periudhës së pandemisë në një ndeshje futbolli mes shqiptarëve, ka suspenduar 4 policë shqiptarë. Kundër këtij vendimi kanë reaguar partitë politike shqiptare atje. Suspendimi i 4 politëve shqiptar, pjesëtar të policisë multietnike në Bujanos, ka ngritur reagimin e përfaqësuesve politik dhe institucional të shqiptarëve në Lugin, të cilët e kanë vlerësuar vendimin tendencioz dhe me qëllim të pastrimit të policisë nga shqiptarët. Ajo që është e domosdoshme është që të ndërhyjet në institucionet shtetërore, të kërkohet pranë vazhdimësi që gjithë vendet vakante të zbrazura të policëve nga ana shqiptarëve të plotësohen me kuadro të ri. Në vazhdimësi me politika diskriminuese ndaj shqiptarëve luginës së Preshevës e posaçërisht atyre që janë të inkuadruar në institucionet republikane, gradualisht për ngushtohet hapësira dhe për pamundësohet të që nëri pjesë e sistemit. E dënoj ashpër këtë duhurit të cëllë Ministria Punëve në Brendshme vazhdimisht e shfaqë ndaj që nga themelimi i policisë multietnike në luginë të Preshevës në vitin 2001, numri i shqiptarëve vetëm sa është zvogluar dhe kjo është edhe një diskriminim tjetër të cilën Serbia po ja bën shqiptarëve në luginë të Preshevës. Enas Eraziri, shantari delegacionit negocues shqiptar dhe kryetari komisionit për formimin e policisë multietnike në vitin 2001, shpreh shqetësimin e tij për mos përmbushjen e marrëveshjes bazë për formimin e këtij formacioni policor që ka për qëllim kthimin e besimit tek popullata e këtushme pas luftës armatosur mes forcave shtetërore serbe dhe vullnetarëve të UÇPMB-s. Kemi tentuar në atë kohë të përmirësojmë këtë strukturë, edhe me kushtet gjatë viteve që vijnë, kjo strukturë të vijë deri në raportin e përgjithshëm të strukturës së serbe popullate. Mirpo, nga atëherë që nga realizimi i këtij projekti, jo që kjo strukturë nuk ka shpërmirësuar, mirpo çdo vit ka shkuar ndalë shqiptare. Policia multietnike është themeluar si rezultati i marrëveshjes së paqes, të njohur si marrëveshja e Konçulit në maj të vitit 2001, të nënshkruar nga përfaqësuesit e shtabit të përgjithshëm të UÇPMB-s dhe ata të qeverisë së Serbisë në ndërmjetësimin e përfaqësuesve të Aleancës Veriatlantike, që nga themelimet deri më tani 10 policë shqiptarë janë larguar nga detyra, disa vullnetarisht, disa të suspenduar, një numër kanë ndekur dhe kanë nga ata që janë larguar, ndërsa asnjëherë ky numër nuk është plotësuar me shqiptarë.